Në një komunikat për shtyp drejtoria e policisë së qarkut Vlorë bën me dije se sot në orën 10:30 në fshatin Kuç të Himarës është gjendur një trup i pajet. Grupi hetimor ka shkuar me njëherë në vendngjarje dhe nga hetimet paraprake në lidhje me identifikimin e viktimës, ka rezultuar se trupi i pajet dyshohet i përkas shtetasit Dashamir Zeneli, 40 vjeç, banues në fshatin Kuç, i cili është gjetur i pajet në një prua. Nga këshyre paraprake i që është bërë viktimës është konstatuar se personi është vrarë me armë zjarri, ndërko policia pëpunon për sqerimin e rrethanave të ngjarjes së ndodhur, përfundon komunikata për shtyp nga drejtoria e policisë së qarkut Vlorë.